Përshëndetje, popullatë të dashur dhe shumë e respektume dhe nderume. Jena këtu me një video mëngjesore. Jena këtu me Mërdhifshin. I thash Amarit, thash, s'di pse s'bëj video tash për dit. Tash bën video për dit, tash ka 10 euro në video mi fitu, 30 dit, 300 euro, i veç ashtu. Ka sa video? 30 dit, 300 euro. 30 video. Po, sa video tha mi bo? 300. 300 video, a? E qish i bojmë ato, qish i montojmë, qish? Pa montim. Pa montim, veç shu, veç incizo edhe nxerr. Tu, ta nuk më dhe të keri një. Te kapja di. 300 video, a? Muj 3000 euro. Po, po. Matematike mirë. 3000 euro në Ndaj muj video të jo. 15, 20. Po, në video që merr ma shumë klikime, jep 20-30 euro, 50 euro. Në 200 video. Kur ta shifsh 300 video i kina bo 3 euro veç i kina marrë, se qash pagu Maqedonia. E kina mshel channelin për shumë videove. Për ndryshe, kena orë më ngër buk. Ama ala s'ka ardhë, as me na vet njeri shka doni, as me porosit. Se Shumë gush. Shumë kallaballëk i madh. Si do të qoftë. Diçka Keri ka problem me klimën, e kom qu me ndrejt që shti të e prit Kerin do të më hongër buk. Ç'kjo është këtë si? Ftohti. Po, Keri e ka një problem që nxehti Ja, nxehtë hin, ftohtë del. Qysh? Nxehtë hin, ftohtë del. Okej. Vllavi, për mu dy tosta. Edhe Po, për mi. për mu dy, Edhe edhe për ty. shmeke. Edhe naj boronicë. Ja, unë zë. Qështu pa? Ka dy copa i porosit. Të me shka boronicë. Shka be? S'kam ba. Vallaj fuga të mira i bëjnë tosta. Boronicë, tosta, po. Edhe boronicë me e bëjnë të mirë, Boronica. pse be po fol pa lidhe. Limonada boronicë. Po, ani dhe ku ka më mirë, bëma një boronicë me limonadës. E shka thave? Që kitë që s'pike boronicë. Ja, me bardo pilot ka dhe. Po shka thave? Tash e pa mrejsh boronicë. E pa ndrejt, a? Edhe i killafet pas. I tërhek lapët njeri. Alojnë atë e prit kerin, po Shta i kafe shkën e pi. sa të në ardhë. Kafe amari po thot me shku me pi. A më kallzon dikush për juve në koment, sa vjet i ka amari? Sa vjet i ka amari? Edhe Kush e gjenë kaldo. kush e gjenë të kallzoj. Kush e gjenë ka një boronicë për të fuga. Sa vjet i ka amari? Po pim kafe, sa ala keri s'u ka më hapur. Ala se keni gjetë sa vjet i ka qki. Së me gjenë. Ha? A së me gjenë. Së në gjenë. Na zu taksirot. Më shtike, shka ka? E kom pas atë klejma aty. Asi te, ne. E kom pas asi të radijës, a ish kanë konë radi kështu e. Ah, po. I klejme, klej, hajde. Oh, na zu taksirati. Me shtike. A, shkina ta marrë na kerin se... S'ka gjo! Na ka bo kerin gati. E që shkrim ta marrë me se u lodha! Qa dini ju për klimën e ndreqt? Oh, sa nxehtë! Jo be, seriozisht e kish pas një problem keri. Klimën kur e lëshojsha nuk rike nxehtë, po veç ftoft. Edhe këtu ma pastrum pak një pjesë, ku di që kish pas nxehtë, edhe o ndreq keri. Lirisht del kra shkurt o vlla, s'është ta bëj verë këtu. Ajde, ja. Qashtu? A eko? Ajde. Mas 138 milion kilometrave i kena marrë reketat. Për me lyt ping-pong, kallzoj fa reket. I të mirës janë këto. Për me këputa marrë kismet. Shire, shire. E trash, Original. original është. Original. Original Pikine. A, po më jep që ato kargot që më kanë mëri. Jo, becin marjat. Po në dhe hinë mrejna dhe thuj të nxej. Qereve, në shpit veti bezil. Ti s'kan e mirë, dost. Tash kina me pa se çka ka këtu mrejna. As vetë se di çka më ka ardhë. Po kina me pa tash. I qelna së bashku kargot. Të shumë. Çka? Nale? Po, anë, s'ka lidhe, shlu më. Që mirë. Hajde, fillojmë me qëtë produkt të shumë çka është. Idenë se kam, shka kom porosit, shka më ka ardhë, tek më ka ardhë. Ah, okej. Qëtë e kom porosit në gjëstem. Një orë. Kështu do kjo? është smart watch. Që këtu? Ej, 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 luks koka. Luks, luks. Le s'pe kalli hiq. Më mirë, ajme ta shove. Më dy ka isha veka, super. Këtë e lamë që këtu. Kena mi provu reketat, a bëjnë, a s'bëjnë. Kam e fitu këta marrë shpejt e shpejt, qëtu, po... Hajt, penali kamerën se s'du me pështërsu para juve. I kam këtu bashkëpelionat. Rexhën edhe Elvën. Elva, a menon që e rëdzon Rexhën? Fol ba, e rëdzon njerin, o vla. Nuk po glami nes. Kena bo një super intervistë këtu me bashkëpelivonin. Edhe... Për këtë jam të thonë bashkëpelivan, jo kjo. Kjo është eh, komision që i mat kush fiton, kush nuk fiton. Ej, Dillën, në 9:15 e keni në alcat intervistë. Loshkë intervistë nuk ka bo vallaj pa. A në redin? A ka bo e fort ajo? Pa dyshim. Hajde. Të vesh mush me ecë bashkë me mu, se stabilizator kishte. E, ku marrë një vape, a? Se mu hargjit një shkepata. E ku marrë një vape pi mangos. Mango e ftoft. Qa të bësh? Jena mësu keq në redin me këto vape, a? A, po, s'do, du të milion. Du të milion, nuk ose një mirë, po çka me bo? Veç ta ndrej që pak se kjo ka një farë procedure për mu mundue. Edhe du të me qelë me montu. Shire? Right, right. Nuk mund është right me mënu të left, se prishët. Okej. Kjo është leja, edhe këtu leja. Në të dyjat, edhe këtë piskilin ja vëna këtu. Mira. Po shumë mega luks. Kush? Mikrofona, Kamera, kamera, senet ke. Çka ti mi për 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 Qa kamerë shihen? me gimbal, Me gimbal. me gimbal. Po e neve gjembe. Ej. Shka thu me marrë? 17 Pro Max. Film. Film, a? Çfarë boje? Portokalie. Ngjyrë cikle? Leve. Ngjyrë cigle, apo i ka njeri. Ngjyrë bloki? Se ngjyrë cigle, për para sy i thu ngjyrë cigle. Po të më thonë, për me ndrejt shtëpi, pështi u ka bohë, vlla, helë çmimi. Ha, be lekë, Do edhe ajo ngjyra. iPhone-it është shtrenjtë. Ane, ane. Të ndryshe jena te... Op! Best Mobile. Is calling you. Is calling you. Dhe më thonë, po na thirë neve, me marrë 17 Pro Max. Qështu? Që, këto ngjyrat janë këtu. Hajde mirë. Portokall, bardh, ma vetë, edhe unë jeshilt. Ja, ja, këtë ka bëj cikla më e mirë. Mu edhe e bardha më pëlqen, të këtë drejtë. A me ti pak më special, pa ekstra. Portokall, ha? Po i bloki. Pra si që po njerëz, jena këtu të Best Mobile edhe këtu një risi e re që ka ardhur të Best Mobile është Steam Decki. Çka është Steam Decki? Për gamerat është e njofshme kjo muhabet se. e din se çka, po ju që nuk e dini, do më thonë, është një si PlayStation, po që mund është me majtë në dorë. E, tash kjo ka ma benefite ma të mëdha se PlayStation, se Do më thonë, këtu mund është mi lujt krejt lojat e mundshme që ka janë në Steam, duke fillu prej Counterin, GTA, Call of Duty, çfarë do loje që lujni ju në Steam, mundi me lujt te Steam Decki. Do më thonë, ardhmëria ka më konë Steam Deck për këtë gamerat, majni men. Se e merr me veti këto, edhe ku dush, ulësh, lun, bën çka dush me këtë aparat, me thonë. E këto mundi me gjithë vetëm të Best Mobile, çmimin e ka shumë të volitshëm, ma mërmenja që se cili për juve mos me pi pak kafe e bleni qëta. Kush don normal, kush është gamer që i merr vesh lojat, zgjidhjen e keni vetëm të Best Mobile. E qërshien mbi tortë e lam për në fund, pra këtu e kena një 17 Pro Max, edhe na koft për hajr 17 Pro Max, ish ka me thonë. Ta qelë në tash, t'ja bëjna pak një farë një lloj unboxing, shpejt e shpejt. Unë e kom marrë me eSIM e kom marrë, ma mirë edhe baterinë e ma ma shumë eSIM-i, se eSIM-at e kam baterinë edhe ma të madhe, për atë arsye. Pra, si që një të po, e kom marrë ngjyrën portokale, që më ronë sy, Allah, jo të marrë, se jo të marrë telefon, barëm qallëmin në hava dush me pas. Që kjo është këtë esenca? Edhe këtu këtë me bismillah, kështu e bëjmë. Po qel, 17 Pro Max. A në rëdin, a më ka hijet shtu me nejt ajo? A, a, kjo është këtë esenca? Alo, kush është 17 Pro Max? Porto, jo, më fal, alo, kush është 17 Pro Max portokall, e si? Me krajnë shumë jam të folë. Po, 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 e mora. Po, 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 çka me bo, është njeri e tonë. Qa është? Okej, hajtë. Që po duket në vëzim? A po duket ti këshireve me gishta ma bone mi njerëve, o ti, po ma be mos lujve, vëlla. Ma mos luj, mi njerë me gishta, ma, o fisnik, vëna e be një foli që sa, jo ti. Hajde. Te Best Mobile, kush blen 17 Pro Max, 1600 pa pare e merr. Gazda i dyqanit jam o kështu minus më nxere. jo, jo, kush blen 17 Pro Max, folien edhe një fotroll e ka pa pare. Alo, Dini e ka ble 17 Pro Maxin dhe e ka instalu eSIM-in. eSIM-in e bënë mo. S'po prek në tokë. Qash? Me es... Ah. Ka dash. Alo. Qysh kja janë puna, e? Qysh ta Po, ba, kur je në kop, e ul pa kraj. E, qashtu, krine e ul edhe, e, qashtu. Alo. Shumë fort. Ose a mujnë edhe kështu për shembull? Alo. Kush Kështu, ala, është ma fort. 17 Pro Max edhe në 16 Pro Max? I zant jam. Via post, mesazh, kargo kam ri. Hajr inshallah. Jo me e bëna me eSIM se me eSIM e kam këtë 17 Pro Maxi. E bëna me eSIM. Po është po kena internet, po kena telefonata, sene. Qashtu? Luks be, luks. Kjo nuk i bje që kina me flejt një saat ma shumë ose një saat ma pak. Kjo i bje që ki be flejt me qef. Jo, me çfarë. Pa pina kofe. Hajde. Kush ka me qaros? Ti? Qa që ka ble? Që që ka ble telefon? Qa që ka ble? Shkum ble, unë ti. Këtë ma kanë dhënë. Qështu? A, për t'javën be? A, Po, do, do. shtaj. Jepe me se ki menon që njët. Përshëndetje për këtë juve, unë jam Suxhuki, edhe këtu e jena me Alaudinin. A, si ndjeheni që e keni marrë iPhone 17 Pro Max-in? Kam mikrofonin e këshire? Që ku e kam mikrofonin? Si ndjeheni? Kam mikrofon, mos ma afro. Ani, ma mirë e merr zonin. Si njeri me iPhone 17 Pro Max. Ja, po mirë. A unë që s'kam iPhone Pro Max, Ti që s'ki iPhone Pro Max, vetëm që që ndjenja. qysh ndjesh? Shumë mirë. Se s'kam. iPhone Pro Max. Do të thonë, ti s'ki as pare me një llaf, qështu me thonë, edhe shkurt e shqip. Se me pas iPhone 17 Pro Max, dush me mos pare. Pare. Me e blej. Është e vërtet, shumë e vërtet. Unë s'kam pare se mu parët mi argjiti Omeri. Omeri. Omeri atë mi E, me argjiti. në fushnjore e ka shkrujt. E, për me për hajr, ban ma Për hajr, për hajr. Për hajr, ma ki bo për hajr? Për hajr, ta bona po, Allah inshallah me dijenit hajrit për Inshallah këtë si Omer. kam babës. Pse? Qashtu? Ti ki fakultetve? Po fakultet e A kam, ki ama diplomë s'kam. lok, s'kam kallë të drejtë. S'kam. Diploma ki. Po, ve qish jo. E kam edhe dy Qire, veç certifikata internacionale, të Qëto lutem. m'ki pëlqy, do me Të thonë, lutem, do me o thonë, vlla ti- shko. Ti do me thonë, Unë jam njeri me fakultet, unë jam një fakmen. Kadalesh, do me thonë, ki fakultet, edhe ki dijeni për këtë sen, apo? Po, Çfarë fakulteti ki sot? për menaxhim i kriza. Okej. Tim tem diploma, a ki bo? E, jo, Se? se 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 kum sos hala se fakultet. ku se Ah, që ashtu, hajde. Hajde, ti që asë ti të kafe pra, më si s'pas ke sos fakultet. Ti ki ti ki blej iPhone Pro Max 17, Po, unë ti me Omerin çfarë? fishnjore e kish ti. E, po, është e vërtet. Ha. Po, shtalizoni Kush vlen ma shumë atë dituria Ja, iPhone-i? e, Ditoria, ditoria. që ashtu. Ditoria. Hajde një macchiato Hajde. me palaçin. E të po. Për qatë në kafe, në fakt unë e thira. Okej. Edhe si kështë thonën, me Alaudinin, s'kam shka me thonë, ma. Një pyetje kam e ta mua. Di bani. Si ta gjesh unë e qarosi? Në KFC ki punu, apo? Po. Qysh e ka emrin e plaki? A, Colonel Sanders. E gjete. E gjete dhe pisi dhe. Ke vje që... Si ja thash emrin e tretë. Arlan. Au, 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 au. E me që jena këtu tash në Eastgate Mall. Unë e shfrytëzoj rastin me e kallëzu kolonelin këtu se u bo një debat për këtë kolonel. Pra, ne ishim të folë për këtë këtu. Edhe jena pranë KFC-s. Ofertat që ka i ka bo kohëve të fundit KFC-a, si ka bo kërkush heq në dënjo në botë të madhave. Po, A i ki po nuggetsat? Nuggetsat, po. A ki i kom provu? Po, po i kom A të provu. kanë pëlqy? E, Po, shumë. Allah Shumë po. kam pëlqy. Shumë forta janë. Edhe ajo bucket for one. Po, bucket for one. Që i ki tre lloje. Po. Tre lloje i ki. Kjo është Gjizi, qytetari globit me vllaun edhe Qytetarin e Saturnit. qytetari i Saturnit. Hajde me ti qaros jone se së dërun. Majta llafin në vend, ta dim. Po, po, po. Se unë çka foli, E man llafin me. Edhe pse thot te KFC me hangër, po s'hangër. jo te pasha KFC. Allahun stash, mos trej. Mos trej. Gjizi, qytetari globit. Ej, Më ka met balloni në vam. A më po kam- mirë, ani. Balloni. Këto bubble gumat, ballani, thot ki. Na i kush ka me menu që aeroplani në gojë ka me. Ja, ma pi keq. Are gëzuar urime për hajr. Kjellë ardhë me e këshirë Shqipnien, edhe jam me qunat. Veç një pyetje kam ja u boe. Qa që kom vendos, veç, po, rezultatin. Sa sosët loja? Sa sosët? 2-1 për 2-0 Shqipëria. Sa? 2-0 Shqipëria. 1-1 për Shqipëni. Sa? 1-1. 1-1. 3-1 Shqipënia. 3-1 Shqipënia. 1-0 për Shqipëria. 2-0 Shqipënia fiton, mon e mon. Kesh të ju thonë edhe ju në komente me shkruaj se sa sosët loja, po kur dale kjo video ka sos loja. Po. Edhe diçka, edhe diçka. Për ju që s'e dini. A gëndulle kanë lip transfer me lujt për Shqipënina, mas ka pranue. Se u kon i zanë të numre. Po ndryshe e kena shtru edhe flamurin, a? Qash patriota fort. E shumë të tjera. Lux, lux. Vision ose blini online në sportvision.al. Sport Vision Group. A ta shohim pas lojës që që ka ka rezultate. Ajeti! Ajde! Sa diti! Bravo! Woohoo! Së në gjeta o rezultatin, ama jo 0 ja rasu. Kush e gjetë pi juve? Që, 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 ki personi, analisti i futbollit. Analisti i futbollit. Hajde. Urime, Drenat, Granic, Shqipëri. Fundit të pjesës së parë. I kena në pok. E kujdesshme, me pak mundësi mund të kishim shënuar një gol të dytë në ato kundërsulmet e rrezikshme, por gjithsesi një kontroll total i lojës. Ekipi serb normal me disa Okej, njerëz më që dhe Shqipëria o sos, këtu me përfundojna vlogin. Videoklipi ishte kjo, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, mos harroni me bo like, subscribe edhe lëni ndaj koment. Shqipëria jon. Natën e mirë, bo. Bye bye. Pa dyshim që po.